Shqipon paraqet Gogoli inflacion. Prodhimi i parash ndodh përdit prej bankave private sa herë që njerëzit paraqiten për të marrë kredi. Ndryshe nga ajo që duhet na mbushin mendjen, se kur këtë rol mund ta luajë vetë shteti, kjo krijon ka inflacion. Shpjegimi më poshtë më ilustron se si prodhimi i parash së re për qëllime produktive nga ana e shtetit shërben për të prodhuar më shumë pasuri dhe punësim për qytetarët. Sipas asaj që duhet na bëjnë të besojmë, prodhimi i parash për shtetin, përveç se krijon borxh, do të shkaktojë edhe shtimin e inflacionit, sepse përballë të njëjtës sasisë të mirave në treg, thjesht do të rritet çmimi i tyre. Mundohemi tani të shpjegojmë se në fakt është krejt e kundërta. Dhe se si shtimi i parash i kontrolluar demokratikisht nga shteti shkon për të zgjeruar sektorin prodhues, duke shtuar të mirat dhe shërbimet në treg, duke rritur kështu punësimin e përgjithshëm. Marrim për një moment sikur popullsia e një shteti përbëhet prej 4 personave, dhe nga këta persona vetëm 2 kanë 5 lekë për kokë, dhe të tjerët asnjë lekë. Në treg gjenden vetëm 2 mollë. Nga një anë kemi të gjithë produktin që mund të blihet, dhe nga ana tjetër të gjitha para që mund të blejë këto produkte. Nisur nga ligji i tregut, sipas të cilit të mirat e paraja duhet të jenë gjithmonë në ekuilibër, mollët do kushtojnë nga 5 lekë secila. Prandaj, dy persona do hanë dhe dy të tjera do agjerojnë. Sepse janë pa punë dhe nuk kanë të ardhurat e duhura për të blerë mollë. Nëse shteti është vërtet social dhe shqetësohet për të gjithë qytetarët e tij, atëherë ai duhet të dhurojë nga 5 lekë për kokë, edhe dy të tjerët pa punë. Por kjo në fakt nuk do zgjidhte problemin, meqenëse në treg ka vetëm 2 mollë. Dhe kështu thjesht sepse çmimi do të ngrihej nga 5 lekë në 10 lekë. Nëse arrisim paran, por nuk kemi një rritje reciproke të mirave në qarkullim apo në magazin, çmimi i tyre pak të mirave ekzistuese thjesht do të rritej, duke na sjellë në momentin e parë ku vetëm ata që kanë shumë para do arrin të blejnë ato. Kjo quhet inflacion. Shohim tani mënyrën e duhur se si shtimi i parash mund të rrisë prodhimin e të mirave në treg, punësimin dhe mirëqenien e përgjithshme. Shteti social kupton problemin se ka vetëm 2 mollë në treg dhe inkonsistent ndërmerr politika për të rritur punësimin ndaj dy të papunëve. Për shembull, duke krijuar vende pune në prodhimin e mollëve të reja dhe duke i paguar këta dy ish të papunët me nga 5 lekë me para të re të prodhuar. Ideali do të kishte qenë që këtë ta bënte një operator privat, por fatkesisht në periudhat e krizave bankat që janë pro-ciklike nuk japin lehtësisht kredi. Pas kësaj politike publike, dy të punësorët e rinj arrin të prodhojnë të shtojnë në treg dy mollë të reja që në fillim mungonin. Në këtë mënyrë, duke i rikthyer ekuacionin të mëparshëm, do të kemi nga një anë 4 mollë, dhe nga ana tjetër jo më 10 lekë, por 20 lekë të shpërndarë në mënyrë të drejtë. Kështu çmimi i mollëve mbetet po 5 lekë. Dhe inflacioni nuk rritet. Ajo që është rritur në fakt, është prodhimi vendas dhe pasuria e qytetarëve. Duke u sjellë kështu shteti, ka zhvilluar një shpenzim produktiv, duke prodhuar mollët që në fillim mungonin. Dhe kështu ka krijuar njëkohësisht qoftë mallrat për të bler, ashtu edhe të ardhurat e duhura për të bler të mallra, pa krijuar inflacion. Tani, të katër qytetarët hanë dhe punojnë. Jetë e kundur të nga jo që ndosë sot me raftet e mbushura plot me mallra të huaj dhe pa para për t'i blerë këto mallra. Pra, atë që duhet të bëjë një shtet social nuk është të shqetësohet për 3% të popullsisë, por për të gjithë qytetarët e tij. Jo të vlerësoj kapitalin, por punën. Jo të kufizoj masë monetare, por për ta përdorur atë për krijuar punësim të përgjithshëm dhe përdorim optimal të gjithë faktorët e prodhimit në ekonominë e një vendi. Prandaj, limiti i shpenzimeve të shtetit nuk duhet përcaktohet nga jashtë, si nga FMN-ja apo Europa, por i diktuar nga nevojët reale që ka ekonomia shqiptare në përpjekjet e saj për të ngrimtur dhe konkurruar ekonomitë e vendeve të tjera. Si përfundim mund të themi se krijimi i parash së re nga ana e shtetit drejt sektorëve prodhues ka si efekt final shtimin e pasurisë dhe jo inflacionit, si duhet ta mbushim mendjen për 26 vitesh degradim të ekonomisë shqiptare. Vendi ka nevojë për reforma keynesiane, institucione publike efikase, por kjo
nuk mund të realizohet me këtë strukturë pushteti. Dhe nga ata njerëz që krijuan dhe përfituan nga ky model varfërie dhe degradimi për kombin. Kjo mund të bëhet vetëm duke u aktyer shtetin qytetar, duke zgjeruar demokracinë, duke kaluar instrumenta vendimarrës dhe kontrollues nga partitë dhe lobet drejt qytetarëve të Shqipërisë. Punojmë së bashku për të projekt iluminist, kundër dogmave, kundër ekstremizmave të djathtë apo të majtë. Punojmë për demokratizim të shtetit, për demokratizim të ekonomisë. Shqiponë.